Nëse një prind, baba, e ushqen familjen me haram, a ju pranohet namazi, dhikri dhe duat antarëve të tjerë të familjes? Normalisht që çështja e të ushqyerit me haram ose burimit kur është haram, nëse në burimin familjar ka dhe burime të tjera qoftë burime shumë të vogla që janë halal, antarët e familjes janë të dalë nga të gjitha përgjegjësitë. Në qoftë se burimi i familjes është vetëm një burim dhe ky burim është haram, pra haram i pastër, atëherë obligohen antarët e tjerë të familjes që të gjejnë burime të tjera të pastra dhe halal. E nëse antarët e tjerë të familjes nuk i kanë hapësirat, nuk i kanë mundësitë, atëherë në këtë rast s'kanë përgjegjësi derisa të krijohet mundësia për të pasur një burim furnizimi halal. Kështu që në këtë rast nuk ka lidhje as me namazin, as me duat, as me zgjë. Anë në qoftë se këta kanë mundësi për një burim tjetër që është i pastër dhe halal për ta sjellë në shtëpi, atëherë obligohet që të orientohen tek burimi që është i pastër dhe halal. E nëse nuk ka, Zoti thotë në Kur'an, la yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Allahu nuk e ngarkon njeriun te mundësive që ai ka.